Ai fitova. Ma ndryshe se herav tjera, sot jena në rrugët e Prishtinës. Qytetarët e Prishtinës ka me pas mundësi me fitu në rrugë, në zebra, në autobus, në stacion të autobusave, gjithkën, gjithka. Na jena që aty ku s'ta merr menja ty heq. Hajde, zgjedhë një, cilën dush. Hajde. Ah. Hajde, hajde, hajde. Qa po A më mund që që ke me mojt? fitu? Po që s'mëj? Po, 20 euro në është. E që e fitan një 500? E fitoj. Për dallim për hera tjera se di kam 2 500 në lojë. A, 20? 20 euro, 20 euro motër. Faleminderit shumë. Shpërblimi është mrena. 500, 300. Që kjo është shpërblimi jot? Hajde dhe ti? Hajde edhe ti. Qelet e të këshyrëm që ka, zgjedhë cilën dush. Që që, Viva Fresh jeni, a? Po, Viva Fresh e vetë. Hajde, bismillah. Që bleri online 50 euro. 50 euro. O, kishe është 500 bre, qa kesh të gëzu bre. Skandër, që kjo ma na fakli. Hajde të këshyrëm në faklin. Hajde na fakli ma. Hajde. 75. E, a pishe, a thash, bre. Qëre, te dy javë jau bin harqin të shtëpia. E di. S'keni nevojë më mënu, faleminderit që keni Faleminderit lujt. dhe juve shumë. A jena fakliq. Boll heq. Që merre gjylponën. Hajde zgjedhë një. Zgjedhë cilin po të njerë me nëja. Që t'ja pikën. Ja pas, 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 hajde. Qele, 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 qele. Qele se 500 e kin lojë, hajde. Ja, s'peshin ato në zerë, mos ta Që të zvjen të te, që kite mos me orë 500 të te? Hajde. S'është 500, është 100. Mund është me orë të 9 pikë, mi morë harës 100 euro. 100. Kush me merë fotin, me shpërthy, balonin? Se ku pas pak po Që? të fundi me gjallë. Merë E qëto, qysh? që gjylponën, gjylponën. Ave gjilpanën me Hajde. papa? Hajde, zelën me shpërthy. Cilën dushti, zgjedhë një. Zelën bre, qëto ma të bukur, garanto pa i mësht. Hajde, Qëto? hajde. Merë. A ka të me provu? Te, ta kanë zgjedhë ty si përfaqësues. 500. 500 euro të viqit! Urime, Ai fitova. i fitove 500 euro. Po më pëlqen se e tërhek energjin për mi fitu 500 euro. A pju premton që kemi ndo me këta? Më shvarë ti për vetë, grek. Urime. Që dora? Bravo. Kaleni i bukur.